shqiptari ma. Dhe ankohet, dhe thonë, a, ma, kërman. Se këtë janë lexon dhe frëngjisht, po. Dhe si a frëngë e kërme kultivuar në atë kohë, kur ishte, dhe sa e gjermanisht. Edhe I thonë, a, ma, e kërman. Mua më është dhënë, substanca gjusore me keqe në botë, më është dhënë gjua gjermanit që ishe pa kultivuar, dhënë. A marqisht sa I e kultivoj, edhe me fausin a I e bëri pasaj, pasaj ku është gjua gjermanit. Gjua duhen kultivuar. Mundet ne të temi të një që gjua jo për një minutë, botoni I bre më pak se botë, ke më pak cilësi, cilësi. Nuk e shkrimtar të njohur në botë si që janë shkrimtar. Edhe ata që kanë talent, sa fillojnë I lulzojnë I presin koka, se po nuk I dhe support.